Četiri godine od proglašenja nezavisnosti, Kosovo nije u Ujedinjenim nacijama. Godinu dana od paljenja prelaza, Sever je i dalje blokiran. Dva meseca je do kraja nadzirane nezavisnosti. Kakva je priča o Kosovu danas? Storija Kosova je storija e suksesit e plot. Ashtë i sukses kuj vendor, kosovar dhe ndërkumtar. Që që kam betur të punot edhe më tepër në veri për dryshës se të Kosova është burim i tolerancës, mirëkuptimit, i bashkëtesës dhe respektimit plot të standardeve evropiane të komunitetër. Recite Al Jazeera, danas, 21:30.